në kanalin tonë zyrtar në YouTube, Klan Kosova Official. Është koha tani për një kuriozitet që na vjen nga Italia. Në fakt, nuk jena të bindur që është në Itali, se realisht për dohet pak si kur... S'është dërmia, s'është jugo, është fix Italia, unë po e quaj kuriozitet, sepse nuk kemi mësu me pa Milotin të pushun këtë periudhë kohore të vitit. Milot, mirë mëngjese! Mirë mëngjese, buongiorno. Buongiorno! Qështje? Mirë të amë, të të mirë, të shtu me ushtu me të kofë edhe me dalë me shëtit një vend tjetër, një qytet tjetër, me Sina, atë një 30 minuta për e ku jemi këtë. Jemi në afër Taorminës, Taormina një qytet super beautiful, super i bukur, një qytet i cili nuk është shumë i madhë, pak më i shtrejtë se sa qytet e tjera, pa jo pjesa nakë, një pjesa poshme është shumë të malirë se sa pjesa qytetit. Nësa ju kujtuat filmi Godfather, një pjesë e filmin Godfather është gjiru në atë pjesë në malë. Po turat i fin pak ma strejt, nuk e mora qa turin, zgjat ke 6 orë me po në gjiru pjesë e filmin, një 250 euro kushteke. Wow. Për një gjithu. Zera? Një tur për një person, po në henën pak qytetit kështu në kom edhe super beautiful, super mirë, për ndryshe, një pjesë Sicilisë e këmë qëtit, që në të lupë prej Nato, Syrakus, Taormin, që në përshkojmë me një vend tjetër që atje ku ju thash, që po bëte që nuk dalën, që deti nuk dalën heq prej pjesës Shqipnicë. Definitivisht në më tonë të kena një super deti. Dhe të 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 mira këtoj. Sa po ja vlika? E mira këtoj tjetë gungje që mundës me marë qodrën me vete, edhe mundës me ngulit në pjesë ku të mita e plazëve jënë, të që të kjem qërë. Shtetërë. My friend, you're live on TV now. Good morning. Të që jam gjithë. Mirë më nxesin! A ki bo shoqni, Milot? Mune është me ngullë, se së njësë, mune është përqëre, të ashtë mas 2-3 ditë dhe, se venet jenë qaj vogë, ja, mas një 2-3 vetë ditë dhe, i mësën këtë njës të kalë të. Dhe me thonë, i këmë su që ati kafën ku e pi më nxes, një kafë kushtë një euro, një birë në ti paradetit e ki një 2 euro, 2 euro gjysë, për shemën pizza që tuk e në 5 euro, 6 euro, 8 euro, sim Prishtin. Paga shumë sim Prishtin shmimet. Jo, nuk dalojnë shmimet. Po, mas mirë të është, në do që do me botëm, është mirë për shemën me rezervu shumë aheret, si do mësë për punën e tjetis, se të ndryshon shumë shtetë. Për ndryshe, këto pjesë tjera, pjesë tjera të me ështërinë e kështë të në Prishtit. Nuk e dëgjova këto pjesë të tjera? Po, asërë. Vështë qështë tjera tjetë në shpirë me rezervu ma herët, që i dhe nështë në të që dënë me bu me qështë, në në tonë edhe me një qështë tjetër. Sepse ju bjenë ma lirë, me marë një banet, një apartament, edhe ndërpo, një vetur e rend, për shemën që se një 4 veta, me ndohet vetur e rend, për shemën neve për një javë rend, vetura në ka kushtu një 200 euro. Mirë, Milot, a po më shumë e bo dhe aktivitetet tjera përveç turit me shku tek pjesët ku është gjiru Godfather, a pas ka edhe tjera atrakcionet që po i dhuron a i vend? Qa duzë, gëngje, ndoshe me shku këtu piktuit e ki etnën, vulkanin e Etnës, mund është me shku me pa, mund është me bu të titje me barkë, që jenë shumë të mira, edhe me pa ato gjevahirat e kësaj pjese, mund është me bu me paraglajt, qa duzë mund është me bu bre këtë i ki, të në senet e më shme i ki. Nuk pas kanë diku Italia shumë të tisë, së përbën si italian shta, alo se a pas kënis me vërën duhe, me a telefonit e majtë, a telefonit, telefonit s'pelan.
A, për favor. Ajo lirë. Për ndryshe, a kja shtrejta, o shtrejta jo? Lirë shumë. Nëse e krasojna me... Jo, nëse e krasojna, për shambull, me Shqipëri dhe me Malzi. Që para detit, që ta që piva një kafe një euro. Birën, një birë e ki 2 euro e gjysë. Shmime të Prishtinës. Para detit. Para detit. Në që se dërme blenë market e ki 1 euro. Qëmime të është të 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 e ki gjysë për gjysë e ki të një në malje. Pra, ja propozonë edhe tjerve, ose kime rezervu me njerë për vitin arshëm? Tjera. Pjesa Sicilisë është ma e lira për i kejtë pjesëve tjera të Italisë. Shtu që ja vlenë shën, edhe mundi me pa dhe afërcine njerëzve të të fulë gjdo më njerëzve dhe krejtë. Në më thonë, e vetë një aqështje vetëm me rezervu qështjën e fjetjes ma herët. Për në ndryshë, e të sanë tjera e kene si me qenë Prishtinë. Milot edhe një pytje, masë si me qenë Prishtinë, apo ta bojnë hej, Miloti Klanit! Po më këshyrim pak të dit ashtë e po më njohin, a jo vishë po më këshyrim ka pak. A fjo të regon që e Miloti nga Klan Kosova, pila? Po, po, keve të e të regu, ej, qërë të tivistari o artë këtu. Po, qëmë... Më gundje ka një farë dëngjyrat mira. Dhe me thonë është shdi, është venë këgja i lezeqëm edhe këgja i afert me neve vetë, neve shqiptarve. Mëni me gjithë cene shumë të mira edhe me kaluni përshem që që kaluni edhe në Shqipëni. Vetëm që shqipërsh, vetë zërëni pak më herët pjetjen, edhe kërejti në vejgjët, super jene. Edhe një pytje e kom Miljot, kur ka qenë hera fundi, që ke pushu në qërshorë? Kur? Kur? E dita për gjithë. Kur ka hera por, do më thonë. Êshtë hera por që Miljoti po pushon në qërshorë, se zakonisht... Hera por mas 23 vjetëve që pushen në qërshorë. Ako ka mirë? E, shumë aflagë. Shumë lezet të ta. Dhe me thonë 30 gradë. A ju ka marë mirë koha? 30 gradë Celsius. 30 gradë Celsius, nuk ka pas shiheq. Shumë mirë. Ku konë temperatura shumë e mirë. Edhe ditën më në neq. Dhe që do shumë rëzit pak. Dhe në qadër edhe i ki pak që tëftë. Në ndryshë ujë është kristal. Që është tash për të rëgjë dhe ujë. Hajde. Mos ju këthe Shqipës kështu i bardhë. A pas ka një skoja se në velipoja jo? Shpresojmë që s'kemi me humbë rjetën. I s'pa me... Qërë janë njën Milotit gjytjes. Shumë kristal, uje. No, shumë si plajët e jugut shqiptar. Qatjenalt është qaj qytetit Taormina. Atje është kësi shumicën që dhe dhësha ishën rësë. Edhe Gjerman, edhe zakonisht kesh kësi Patek Filipe dyqane këgja shtrejta, se ura ka 20-30.000 euro e vëdijone, dyqane shtrejta. Ati është më shku me vizitu gjatë ditës, edhe është dritë posh më knoqë të gjatë ditës, të tëtë më knoqë. Mirë, Miljot, vazhdo këna që të presim të hanën në emisionin e mëngjesit. Me njerë, Miljot i kam nasil atmosferën e Old Timer Fest, në këto momente soli pak nga atmosfera e Italisa që duke i kaluar pushimet. Faleminderit që jeni kun super të mirë gjatë gjithë javës, ju dëshiroj një vikend shumë të mirë. Do një ambicje për karjerën të ndë, për një hap tutje me marë lirisht emisionin e mëngjesit e kindur cigurta. Gjithë qka ka shku në viqë u ditresht, edhe pëse së të kemi pasë në brapa. Po
fort, kemi pas gjithmonë me këshilla nga lart. Atë jam kona online dika e ndër. Po e kallëzova që të kemi pas çdo herë me këshilla nga mbrapa. Faleminderit shumë që na ke kushtuar vëmendjen edhe gjatë këtyre ditëve. Faleminderit shumë. Ju qafë shumë se cilë prej jush edhe ata mbrapa që po dëgjojnë, edhe ju që jeni në studio, faleminderit shumë. Faleminderit, puthje edhe për qafime nga Kosova, mi lutem ta presim të anën të rikthehet me super energji